Ose flasim për emocionet që unë i kom prejtu gjatë asaj kohë, besa që edhe vetë emisionin kisha pas që ka me tregu. Me këto fjalë fillon rrëfimin e tij Lart Halili për bullizmin e ushtruar ndaj tij për muaj me radhë nga bashkëmoshatarët, por edhe njerëzit më të rritur në moshë. E tërë kjo histori trishtuese për Lartin filloi në një show televiziv kur ai ishte në shkollën e mesme. Larti pasion ka aktrimin dhe me një pjesë të vogël teatrale konkuroi në një show televiziv, i cili edhe gabimet gjatë provave të pjesës teatrale nuk i kishte larguar nga transmitimi, dhe materiali si i tillë, pa prerje, ishte transmituar në televizor. Pikërisht ato pjesë të cilat i ka ripërsëritur Larti në pjesën teatrale u morën nga njerëzit e moshave të ndryshme dhe bashkëmoshatarët e tij, dhe ndaj Lartit filloi bullizmi, duke imituar në rrugë, shkollë dhe rrjete sociale, me fjalët të cilat ai kishte përdorur gjatë asaj pjese teatrale të dhënë në shown televiziv. Nuk më isha me besu, Valbon, që gjithë ata njerëz munden me gjyku për të njëjtën gjë. Aq më pak pa provu hiç, as me t'pyt për shembull çka ka ndodhë, as pse e bani që t'cen, as absolut, do me thonë, momentin që kom kalu, veç i kom një fjallë nga prapa, që pikrisht i kam përsëri gjanat që unë i kom thonë, mirë ironike. U fejta shpër kresht? Nëse them jo, rej. Për shkak se me 16 vjet, normal, nështë nuk mënyrën e të menduarit, logikën, nuk e kom pas nivelin që e kom tani. Edhe për këtë arsye, mendoja, do me thonë, thëshë nuk e di deri edhe sa kam e zgjat, që njerëzit me e kuptu se unë nuk jom ai që është faqë në atë program. U theva gogja me tregu drejten. Një farë mënyre e kisha atë përshtypjen si kur gjithaj reputacion që e kisha më heret. Okej, jo gjithaj reputacion, për të pakten në shkollë, që më ka njofë njerëzit më heret, gjithë shka o shkatru. Edhe komplet ngellit e ato gjykime për ati emisionin. Gjeneza e bullizmit përveç rrugës rrjeteve sociale është edhe në familje, e më së shpeshti hasët në shkolla. Për ami është koncert, edhe... Edhe tjetër apo? Jo, tjetër jo. Edhe një realizon shembolit? Këta nxënës të klasës së 7 janë të gjithë së bashku në orët mësimore. Madje, ata edhe bashkëpunojnë në ripërsëritjen e njësive mësimore gjatë orëve të ushtrimeve. Por të bashkuar nuk i gjenë në rastet të caktuara gjatë lojës që zhvillojnë brenda klasës dhe jashtë saj, apo në pushimet mes orëve dhe rrugës vajtje ardhje për në shkollë. E tërë kjo për arsye se mund të kenë mendime të ndryshme për çështje të caktuara, të mos pëlqehen mes vete, por ajo që i ndan këta fëmijë mes vete më së shumti, e cila konsiderohet si veprim më i rrezikshëm në mes moshatarve, që janë nga cmimet, e cila përkthehet në dhunë verbale apo fizike, e që me një emër të përbashkët mund të përkufizohet në bullizëm. Bullizmi nuk është vetëm nga cmim, nuk është vetëm dhunë verbale apo fizike, e cila ndodh vetëm mes bashkëmoshatarve në shkolla. Bullizmi është një dhunë psikologjike ose fizike, e cila ndodh masivisht në mënyrë të vazhdueshme mes fëmijëve, por edhe nga të rriturit në drejtim të fëmijëve. Nxënësi i klasës së 7, Lumiftari, nëpërmjet tregimit të tij të ngjarjeve të ndodhura gjatë lojeve të futbollit brenda oborrit të shkollës, të zhvilluar me nxënësit e klasave të tjera, përgjatë një periudhe kohore disa javore, e pranon shumë hapur, por me shumë pendes që ka bullizuar me nxënësit e tjerë.
Unë e kom kuptu që kur bullizojmë dikë, që ka raste shumë të shpeshta, ne duhet të pari të kujtojmë se si do të ishte të na bullizoj dikosht tjetër dhe ta qesim vetën në atë rast. Bullizmi lë pasoja të gjata tek viktima. Pasojat janë humbja e vetbesimit, mos socializimi, mbyllja në vetvete, rënja në mësime, largimi nga mësimi, të cilat ndikojnë negativisht në formimin e personalitetit të një fëmijë. Por mund të ndodhë edhe më fatalja, vetvrasja, nga ana e viktimës. Andaj nga kjo është shumë e rëndësishme që fëmijët të njoftohen me pasojat që i shkaktojnë dikujt nëse bullizojnë me te. Në shkollat e Kosovës termi bullizëm, por edhe vet fenomeni, deri në këtë vit ka qenë një temë e panjohur, pothuajse tërsisht tabu për fëmijët, edhe pse një gjë të tillë e kanë hasur në familje edhe në shkollë. Tashmë fëmijët janë në dieni për nocionin bullizëm, me pasojat që vijnë nga ky fenomen. Dhe pikërisht për këtë, shumë prej nxënësve të shkollës Gjergj Fishta tashmë janë pjesë e fushatave vetëdijësuese brenda shkollës, që t'i njoftojnë edhe nxënësit e klasave të tjera mbi bullizmin. Bullizmi është ushtrimi i dhunës ndaj personit tjetër, pra nuk është e rëndësishme çfarë lloj dhune është, mund të jetë fizike apo mund të jetë psiqike ose verbale. Nëse si për shembull jemi në bisedë me dikën dhe me fjalët dhe me komentet tona e shtim personin tjetër të ndihet keq, ajo është bullizim, ne duhet të vetëdijsohen dhe të kërkojmë falje, por nëse ne vazhdojmë atëherë është bullizim dhe duhet të lajmërohet pra tek prindrit arsimtarja dhe nëse ata nuk mund të zgjidhin problemin, grupin e ndërmjetësuesve ose lajmërohet tek drejtoresha. Janë kanë më të pritur nga bullizmi fizik dhe sa bëhet edhe më të pritur nga bullizmi verbal. Ka bullizmi që ndodh shumë, sidomos në shkollën, ku fëmijët e tjerë i tallen disa fëmijë ose adoleshent. Aty ndodh një bullizëm. Unë jam përzgjedhur për ekipin e ndërmjetësive, për me thonë stop bullizmet. Në këtë shkollë është krijuar edhe grupi i ndërmjetësimit pikërisht për rastet kur fëmijët e shkollës Gjergj Fishta përfshihen në ngacmime, dhunë dhe bullizëm. Ka ndodhur që në kom gjatë në koridor edhe unë e kom bërë pak të këto, pa në kjo ka me ndodhur që për një. A me ndonë që dëshme i kërku falje? Jo, si kësha kërku falje, se nuk e kom bërë me qëllim, pa hile, edhe së kam se mi kërku falje. Po thaj se qëtë ditë, u pësën, edhe ka njëherë u shkryrë edhe patullat. Sta që për një më e të mejta që për bërë për, edhe të kam për shumë falje, nuk kam e ndurë me. Në në falje në temë? Në këtë formë krijohet një seancë e grupit të ndërmjetësimit, ku vetë nxënësit e shkollës janë ndërmjetësues të palëve, të cilat janë të përfshira në konflikt. Mësim nxënësit janë vetëm vëzhgues. Njëra nga mësim nxënësit, e cila është pjesë e vëzhgimit në grupin e ndërmjetësimit, Maliqe Syla, tregon se me krijimin e këtij grupi, ngacmimet, të cilës do natyrë qofshin ato mes fëmijëve në këtë shkollë, kanë filluar të zbehen, pasi tashmë fëmijët janë të njoftuar për bullizmin dhe secili prej tyre është vëzhgues për luftimin e këtij fenomeni negativ që mund të ndodhë mes nxënësve. Mësimdhënësit kanë marrë trajnime të veçanta për luftën kundër bullizmit. Pesh herë ndodhë që nxënësit nuk tregojnë, nuk guxojnë, sepse mënyra e bullizimit është e tillë që i bëhet shantazh dhe ai mbyllet në vete, ajo ndikon edhe në suksesin e mësimit, ndikon edhe në gjendjen e tij emocionale. Prandaj ne mundohemi që kur të kemi raste të sensibilizojmë që të tregojnë, të flasin, të shprehen, sepse ashtu mund edhe ta luftojnë. Një nxënës kur bullizohet dhe ndihet keq, mendoj që nuk është dashtë t'ia bëj tjetrit. Domethënë kjo është thik me dy teha. Edhe mund edhe ta ndal bullizimin mos ta egzageroj ose mos ta përdor vetë. Nxënësit me formën e ndërmjetësimit mundohen që të zbusin bullizmin në shkollën e tyre.
në grupin e ndërmjetësimit janë pjesëmarrës 40 nxënës dhe 15 mësimdhënës. Shkolla jonë është një shkollë relativisht e madhe, ku ka mbi 1000 nxënës, ku është e pamundur të paraqitet edhe edukuria e bullizmit, por grupi i këshillit të nxënësve ka arritur të krijojë disa klube, të cilat kanë çësje për ndërmjetësim, por kryesisht është grupi i ndërmjetësimit, i cili është i veçantë në këtë punë edhe merret me ndërmjetësimin e palëve në rast të bullizimit. Kur dy palët janë në konflikt, është pala e tretë që gjithmonë i ndihmon këto dy për të ndërmjetësuar. Në këtë grup bëjmë pjesë 40 nxënës dhe 15 arsimtarë, të cilët ndihmojnë këto raste. Në sa i përket shkollës, gjithmonë, sidomos arsimtarët e edukatës qytetare dhe të lëndëve tjera, mundohen të tregojnë çka është bullizmi dhe nxënësat janë të informuar për këtë çështje. Na kryesisht kemi shumë aktivitete, ku kryesisht disa prej tyre janë edhe ditat e rëndësishme të drejtave të fëmijëve ose të njerëzit. Ato kryesisht na ndihmojnë për të kuptuar që bullizmi është një aktivitet shumë negativ. Përveç atyre, ne bëjmë disa programe të ndryshme për ndalimin e bullizmit. Përveç këtyre, nxënësit janë shumë mirë të njoftuar se bullizmi është një ndër aktivitetet më negative që mund të ekzistojë. Po ashtu kemi edhe fletën e zotimit, ku aty nxënësit zotohen se nuk mund të mbajnë armë të ftohta në shkollë dhe t'i përdorin ato. Përveç atyre, aty zotohen se nuk do të kenë ngasmime të nxënësve të tjerë. Bullizmi, përveç që është prezent mes nxënësve, ai shumë shpesh shfaqet edhe nga mësimdhënësit, e po ashtu edhe nga familja. Drejtuesit e shkollave vënë në dukje se kanë nisma në përshkolla për luftën kundër këtij fenomeni, por ata kërkojnë që mekanizmat mbrojtës të viktimave të bullizmit të krijohen edhe nga shteti, nëpërmjet legjislacionit të veçantë dhe adekuat kundër bullizmit. Sipas shkollës kurrikulare në shkollën e parë janë të parapara vetëm një orë mësimi zgjedhor. Ndërsa të klasat 3, 4, 5 janë përpara 2 orë të mësimi zgjedhor. Ato jemi marrë vesh me mësuse që absolutisht në atë orë të mësimi zgjedhor të punohen module që kanë për temë sjelljet sociale. Nëse veç punojmë këtë drejtim dhe te fëmijë krijojmë një shprehi të mirë, një vetëdijsim të atill dhe e krijojmë një vetëdijsim ose ndërgjegjësim si cilemi me rritin ku për çdo ditë bashkëveprojmë me një familje tjetër që e kemi, atëherë mendojmë që do t'i shohim në një perspektivë më të afërt frytet e kësaj. Merr kohë, merr mend, mirë po, kemi konsideruar që po bëjmë gjën e duhur. Psikologët kërkojnë nga prindërit dhe mësimdhënësit që të jenë më vigjilent për ballën nxënësve dhe fëmijëve të tyre, që të kuptojnë më lehtë nëse ata janë duke u bullizuar. Bullizmi dallohet tek fëmijët kur fëmia ka shenja të ndryshme në trup dhe nuk di t'i shpjegoj. Kur kërkon para pa ndonjë arsye të bindshme, kur nuk dëshiron të shkojë në shkollë apo nuk ka dëshirë të luajë me miqtë e tij. Kur fëmija dëshiron që të ndryshoj mënyrën e të shkuarit në shkollë dhe kur do të ndërroj partnerin e rrugës. Kur fëmija vjen vonë nga shkolla, si dhe kur fëmija ka dëme materiale si çanta. Kur po vinë fëmijët që po bullizohen, po vrejët që fëmijët e tillë edhe pse po zhvillohen ose janë zhvilluar deri në atë moshë, duke shku në bazë të moshës kronologjike, po vërejat një këthim mrapa si në zhvillimin e tyre mendor, ashtu edhe kur jemi tek krijimi shoqërive, lexim kuptimi, aftësit sociale, pastaj edhe dëshira për me shku në shkollë dhe çdo gjë tjetër, sidomos edhe te aftësit e tyre për me pas një vetbesim më të nalt, për çdo fushë të jetës, kjo po ndikon jashtëzakonisht shumë. Sidomos kohëve të fundit, ngacmimi në shkolla është shumë aktual. Edhe mundësit për më ngacmu, po rritën ndoshta edhe me prezencën më të madhe të internetit, po bëhet krahasimi më i lartë, edhe përveç ngacmimeve fizike, po ka edhe shumë ngacmime verbale, të cilat kanë përqindjen ende më të lartë. Duke i ofendu, duke i fyë njëri tjetrin,
ndonjëherë vjen edhe prej mosimdhënësve, por sigurisht që ngacmimi më i lartë vjen edhe prej shoqërisë, bashkëmoshatarët, nxënësit në klasë, ndryshojmë veten për më përshtat me një shoqëri të caktuar. A kemi mërimi këtë nivel që nxënësit ta vrejnë fëmijën që është i bullizuar edhe të bashkëpunojnë me prindin, apo ma tjepë e kemi që bullizuar edhe prej vetë të nxënësve? Fatkeqësisht jo nuk e kemi mbri, edhe pse sado që paralizohen hulumtime dhe trajnime të ndryshme qoftë prej ministrive dhe qoftë prej organizatave të ndryshme jo qeveritare, mundemi me vrejt ende një prezencë të fjaleve fyese që mosimdhënësit i përdorin ndaj nxënësve, e njëjta edhe mes nxënësve. Në kësi raste, kishte qenë ideale nëse ekziston psikologu shkollor. Sociologët vënë në dukje se 20% e nxënësve bullizohen. Nga kjo statistikë, përkthehet se nëse në një klasë janë 40 nxënës, 8 prej tyre janë të bullizuar. E ata të cilët kanë bullizuar të tjerët në fëmijëri, kur të rriten, janë të predispozuar për vepra kriminale. Rreth 60% e bullizuesve kanë precedent penal. Ka shumë probabilitet që të jetë i nështruar ndaj dhunës edhe në familje, pra sepse kësisoj dhuna normalizohet për të, dhe ai konsideron dhunën si një mjet normal edhe të dominimit edhe të përfitimit. Kjo është e para. E dyta, ai bullizon atë ku mund të bullizoj, sepse bullizimi sipas definicionit është një diskrepancë shumë e madhe, një dallim shumë i madh në pushtet, mes ati që bullizon dhe ati që bullizohet. Pra bullizuesi gjithmonë është shumë i pushtetshëm, shumë i fuqishëm se sa ai që bullizohet. Edhe kjo është një ndër shkaktarët e këtij fenomeni negativ. Në anën tjetër, individi i cili bullizohet, ai ka shumë gjasa që të ketë pasoja traumatike, edhe në të tashmen, por edhe në të ardhmen, pra që ato pasoja ti transformohen edhe në probleme personale dhe të ketë edhe gjasa që bullizimi ti në moshë të hershme, në moshë shkollore, të shëndrohet në një problem jetik, sa i përket frikës, sa i përket mungesës së vullnetit për angazhim, sa i përket vetbesimit më të ulët dhe distancës sociale. Pra një lloj izolimi të cilin ai e bën kur të shëndrohet në një individ në moshë të rritur. Është një indikator shumë i qartë dhe i besueshëm që bullizimi sotëm mund të krijojë kriminal të nesërmën. Përgjegjësia në identifikimin dhe reagimin e këtij fenomeni, siç është bullizmi, përfshin një hallg të madhe zinxhirore. Prindër, mësimdhënës, shkollë, komunë dhe shtet. Secili prej tyre duhet të krijojë mekanizma identifikues dhe mbrojtës për viktimën, por edhe për dhunuesin. Në shkollat tona pak pothuajse fare nuk është flitur për bullizmin deri më tani. Për këtë çështje, psikologja Teuta Danuza ka shkruar një libër të titulluar Bullizmi në shkollë. Zonja Danuza, na tregon pse vendoset të publikoni këtë libër. Do të thotë bullizmi për dallim nga vende të tjera që shumë rrallë ose shumë pak shfaqet në raste ku mësimdhënës si ndodhet në klasë, të ne do të thotë në një numër mjaft të lartë shfaqet në raste ku mësimdhënës si ndodhet në klasë. Do të thotë sepse zakonisht bullizmi shfaqet si fenomen, shfaqet në situata ose në raste ose në vende në lokacione të shkollës, të cilat nuk janë të mbikëqyrura nga të rriturit. Shteti duhet të përfshi konceptin e bullizmit si term të veçantë në protokollin arsimor, duke krijuar edhe një strategji për këtë fenomen. Nuk e fillon nga zyrat e ministrit, e thotë të ndërmarrin hapa që të përdisojnë protokollin për paradavimin e punës dhe të përfshijnë fillimisht termin e bullizmit në shkollë. Bullizmit në shkollë, fajt. Do të thotë si temë ose si koncept i veçantë, do të thotë vetë të sqarohet se çfarë do të thotë
kur bëhet bullizmi në shkollë. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse nuk mund të më trajtu këtë është para, do të thotë protokolli, sepse protokolli si dokument do të thotë i përcakton shumë mirë përgjegjësitë të gjitha palëve. Çfarë duhet të ndërmarrë shkolla, çfarë duhet të ndërmarrë DKA-ja, çfarë duhet të ndërmarrë policia e tjera e tjera, do të thotë janë të para të përcaktuara shumë mirë, bile janë të përcaktuara edhe përgjegjësitë e juve si media. Po është e kotë nëse ato përgjegjësi janë shumë bukur të vendosura me gjithë atë fenomeni, do të thotë nuk është i përfshirë aty. Prandaj është shumë e rëndësishme do të thotë të përditësohet, të përfshihet do të termi i bullizmit në shkollë, unë qëllimisht e kam titulluar këtë libër bullizmi në shkollë për arsye që të jetë si themi një lloj nisme për institucionet tona politikëbërëse, por që të përfshijnë këtë targ në dokumentet politike. Do të thotë kjo është hapi i parë, është hapi i kyç. Pastaj mendoj që në nivel të shkollave duhet të kemi, do të thotë, nga ana e politikëbërëse gjithsesi, qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel qendror, duhet të kemi si themi fushatave djesuese. Fushatave djesuese të gjitha palët e interesit, të mësimdhënësve, të prindërve dhe të nxënësve. Zyrtar në Ministrinë e Arsimit vë në dukje se çështja e bullizmit do të jetë e veçantë në strategjinë arsimore pas vitit 2022. Gjithashtu pritet që në këtë vit të hyjë edhe në protokollin arsimor. Ka pasur strategji të hartuara vite më përpara, por ekziston edhe një strategji që është akoma në funksion nga viti 2018 deri në vitin 2022, që i përket pikrisht kësaj fushe dhe po mundohemi që me institucionet të tjera relevante ti trajtojmë këto çështje, posaçërisht bullizmin. Nuk ka diçka të veçantë nëpër institucione që merret konkretisht me bullizmin, por se nëpër lëndë të veçanta siç janë edukata qytetare, janë kurrikula të posaçme që i trajtojnë këtë temë, siç është trajtimi mirë mes nxënësve, mes njëri tjetrit. Unë besoj se derisa të përfundojë edhe strategjia që është aktuale 2018-2022, pastaj do të merren ekspertët e fushës dhe besoj, mos ma merrni për çem, po besoj që do të ndryshojë edhe brenda kurrikulave trajtimi i çështjes së bullizmit nëpër shkolla. Do të pas vitit 2022. Besojmë se po. Pritet që do të jetë e veçantë, qoftë në strategji, qoftë në protokoll. Besoj se po. Besoj se po. Në raportin pas shifrave fundëdhunës në shkolla dhe bullizmit, që ka publikuar UNESCO në janar të vitit 2019, është theksuar. Dhuna në mjediset e shkollës, në të gjitha format e saj, është një shkelje të drejtave të fëmijëve dhe adoleshenteve për arsim, shëndet dhe mirëqenje. Asnjë shtet nuk mund të arrijë një edukim cilësor, gjithëpërfshirës dhe të barabartë, nëse nxënësit përjetojnë dhunë apo bullizëm në shkollë. Për vetëdijsimin se si ndikon bullizmi në aspektin psikologjik të një fëmijë i bullizuar, nxënësit e shkollës Gjergj Fishta në Prishtinë kanë realizuar një pjesë teatrale në shënimin e javës kundër bullizmit, e cila shënohet në javën e parë të muajit nëntor çdo vit. Po jo bre, po i kom bje të syzat e reja dhe dhe se po adaptona me dioptrin e rej për ato. Si e shërru ba? Jo, po që nga do të pak shikime. O qore koka! Si nuk ndjeni kaq, që kështë tajta një shoqën.
gjuha dhe veprat më kanë kocka, por janë aq të forta sa që më të thejnë një zemër të papashme. Dhe jo, sa po thejnë një zemër të papashme. Mam! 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 Su, su, mam? Edhjona, hajtë të në zemërës. Hajtë të në. A dhe po është mamër? Po, mami, po është në spital në adinë. E përse që në bo? Edhjona, mësu shetë të zemër, ama adinë që sajnë që në mësu shu që dhe ka nërëzu, ke shkove dhe ka do asymi. Jo, jo së është rëtit. Sva të thëra së mamër. Kjo atë e kërështë të shërëtejnë? Ja, si në kërështë të shërëtejnë? Alo, ma? Urdrejt, Jona? Që kanë pa ti tani njësë? E vërtit është. Amo, Adina, e a kanë në kërësujën, ta është të shmi, i me duka o kërështë. U e vërtit, Shenka, o zërë. O sa ka Shenka me të fjumë të u dikosh. E Jona, që atë njësë të shmi? Adina, o a i njërë? Po një, ka që s'kojtë pizzat. O saj me vish, a një t'yre. Se po ullish me këtë vajzën, s'ko ullish. Dërë mi u tregu t'i shka. Neve dërë mi kërku falje Renis. Jo, pse? Se mi kërku falje. Se tje, mutra jeme, e ka lëdu zyren. Edhe ku po qysh është më një keq. Edhe më një lëmdume. Edhe u fëndume. Shumë keq për në mja. Dërë mi kërku falje. Leni, unë vërë me tha diqka. Dëshiron për detyrëve të tregoj diqka? Jo, dëshiroj që të ma falësh. Qka? Që të kera lëndu edhe të kera ofendu. Cëra të ofendime, po të ma? Ato fjallë që ti kemi thot ja, edhe jena kanë gabim. Ne jemi të verëbër. Sepse ti gjithmona ke dhuruar dashuri dhe mirësi. Ti ajo që i ki të gjitha gjërat e mira si për njeri. Ti asnjëherë nuk ndihesh mirë kur e bën dikën të ndihet keq. Nda ju lutem, dhuroni vetëm dashuri dhe të jeni të sigurt që ato do ta merrni në këmbim. Stop bullizmin!